Që në orët e para të mëngjesit të së premtes, presidenti Bajram Begaj ka pritur në një takim në ambientet e presidencës kryeministrin Edi Rama. Takimi mes presidentit Begaj dhe kryeministrit Rama vjen 2 muaj para zgjedhjeve vendore të 14 majit, ku mendohet se në fokus ka qenë ky proces dhe rëndësia që kanë këto zgjedhje.